Mirëmbrëma për gjithë telespektatorët që na ndjekin në këto momente. Jemi si çdo të hënë në mbrëmje në minutat e emisionit ton sportiv AdriaSport këtu në televizionin AdriaNet. Për disa vitesh Teuta e Durrësit po dominon pingpongun e femrave në Shqipëri. Janë një grup vajzash vërtet cilësore, të cilat po rikthejnë edhe një herë shkëlqimin e dikurshëm të Teutës ndër vite. Vajzat që spikasin më tepër nga grupi i Teutës janë Liridona Rexhaj, Alba Xhupi dhe Emirjeta Isufi, të cilat, siç e thash, po rikthejnë këtë traditë të bukur të pingpongut dursak, traditë e cila ka qenë për këtë qytet në nivelet më të larta. Vajzat serviten nga një trajner me mjaft pasion dhe me mjaft profesionalizëm punon në këto vajza do tosha. Është Musa Tërniqi, i cili me gjithçka që jep për pingpongun dursak, po e mban gjallë këtë sport në qytetin e Durrësit duke rikthyer shkëlqimin e dikurshëm. Sonte me mua në studio është sekretari i përgjithshëm i Federatës Shqiptare të Pingpongut Tonin Binoshi. Mirëmbrëma Tonin dhe mirëseret në studio. Si dhe dy prej vajzave të Teutës, kampionja aktuale Liridona Rexhaj me të gjitha grup moshat në pingpongun e femrave, mirëmbrëma Liridona dhe mirëseret në studio. Dhe Alba Xhupi nën kampione e Shqipërisë për të gjitha grup moshat. Mirëmbrëma Alba. Mirëmbrëma. Mirëseret në studio. Tonin, në rolin e sekretarit përgjithshëm të Federatës Shqiptare të Pingpongut, si e vlerësoni këtë rikthim të Teutës në majat e pingpongut shqiptar? Të them drejtën, më thua edhe unë karriera ime tek si sekretari i Federatës Shqiptare të Pingpongut është relativisht e shkurtë, se 3 vjet ka që jam në drejtimin e federatës. Por më thua unë kam pas gjithmonë idenë se Durrësi ka qenë gjithmonë në nivelet më të larta të pingpongut. Në momentin që erdha unë, Durrësi nuk ishte në ato nivele. Dhe me të them drejtën, më thua me gjithë shpresa që Durrësi të punonte më tepër, që të ishte në ato nivele siç është sot që janë kampion Shqipnie. Si e shikoni në përgjithësi nivelin e pingpongut shqiptar? Kam parasysh qoftë për femra, qoftë edhe për meshkuj. Niveli i pingpongut shqiptar është po ta shohim në arenën botënore, jemi shumë lart niveleve që janë ato, por në Ballkan, këtu ku jemi ne, me rezultatet tona nuk janë aq dominuese, por edhe jo të këqija. U bë organizuar kampionati ballkanik në Tiranë dhe Shqipëria, siç e dini ju për goca, u rëndit e pesta. Detyrimisht na me nivelet e rumuneve dhe serbëve që kanë traditë dhe kanë pas një mbështetje të jashtëzakonshme nga shtetet e tyre, ne nuk kishim se çbëshim me tepër se kaç. Po në raport me zhvillimin që ka marrë ky sport ndër vite, pra si e shikoni pingpongun aktual me atë që ka qenë ndër vite? Niveli cilësor i pingpongistave që janë sot, të them dhe në që në kam luajtur vetë pingpong, me fjallë këta edhe në bazë rezultateve që kanë nëjnë nërkomtore, si këto vajza asë me fjallë qa po këthin nga ulqinja dhe në zunë e vendin e parë për moshat 18 vjeçare dhe jo për vendin e dytë për kadetet, tregon se niveli është më lart se sikur ka kanë në vitet. Në çdo vit kemi pasur kampione, nuk është se kampione kanë pasur fitore. Fitore në arenën ndërkombëtare. Me fjalë se ne nuk kemi bën atë. Me fjalë kampionatet për vetë natyrën kampionatet pimbohen janë zhvilluar deri në 90 dhe nuk kemi pasur se kemi pasur takime ndërkombëtare. Në momentin që dolim të nivelet ndërkombëtare, që kishim mundësi takimesh, atë këto vajza po i shpalosin nivelin. Dhe po tregojnë se janë taftat që të neshen me paralele me malin e zi, si që ishte pesmarse, Serbia, Kosova. Në rajonin e Balkanit, cili është vëndi me më shumë tradit apo sukses në pingpong, Tonin? Vëndi më shumë dhe janë Serbia dhe Rumania. A që ka dhe pingpongu më gjithuar? Dhe pingpongu më të gjithuar, dhe ato janë me nivele më të larta dhe në ajnë bëtënore. Liridona, jeni fituse në shumë gara, paktën në dy vitet e fundit, duke përfshirë të gjitha grup moshat, dhe si që thash dhe në hyrje të emisionit, ju dhe vajzat e tjera të Teutës, por i këthini atë shkëlqimin e dikurshëm, ku pas një pauze disa vjeçare në rënje, ku për herë të fundit Teuta fiton të një titull kampion në vitin 2003, për t'ju rikthyer këtë suksesi për para dy vitesh, dhe jeni pikrisht ju vajzat, ju sonte në studio dhe Emirjeta Isufi, që nuk ndodhet sot në këtë studio,
që po riktheheni këtë traditë të bukur të ping-pongut dorsak. Si ndjeni, Liridona? Ndjehemi si vajzat më me fat të këtij ekipi, me që kemi pasur dhe rezultatet e gjithë ekipeve të tjera dhe nuk kemi pasur dhe as shumë rivalitet. Për ty, Alba, si kanë qenë këto vite, këto suksese, do të thoja? Shumë të mëdhaje, se nuk e prisja që të dilte ja nën kampione me të rejat, duke dalur në finale me shoqen tim Liridona, dhe isha shumë e lumtur. Si duket rivaliteti në përgjithësi në gara Liridona, në përgjithësi në garat e që ju zhvilloni? Sa gara keni zhvilluar ta zënë brenda këtij viti? Jemi në fillim të muajit maj, nga janari këtij viti, sa gara keni zhvilluar? Deri tani kemi zhvilluar gjithsej 4 gara, 3 që ishin brenda Shqipërisë dhe 1 që u zhvillua në Ulqin për ndeshjen ndërkombëtare në Ulqin. Si ka qenë rivaliteti në këto gara? Për ballet e të utës si ekip, por edhe nga pikpamja individuale për ju? Dhe është të thjesht nuk e kemi pasur, po me punën që kemi bërë në stërvitje, duke munduar dhe duke bërë më shumë stërvitje, normalisht, i kemi mundur, si të themi, gjithë ekipet e tjera. Për ju, Alba, si kanë qenë këto gara? Si që tha Liridona, nuk kanë qenë aq thjeshta. Në ndeshjen ndërkombëtare në Ulqin pata vështirësi me një lojtare që po të kisha pak fat, mund të arrishe, mund të mundi atë. Ndoshta edhe mosha juaj është e tillë që ju jep dhe mundësi përfaqësimi në dy grup mosha, apo jo, Liridona? Faktikisht, me që jemi dhe në moshën 15, mund të marrim pjesë dhe tek moshat 15 vjeçare, por dhe tek para të reja që mund t'i din 18 vjeç. Tonin, për t'ju rikthyer sërish një pyetje për ju, keni, si që thate vetë, keni rreth 3 vite që jeni në këtë pozicion ku jeni në Federatën Shqiptare të Ping-Pongut. Cila është historia e shkurtër e kësaj federate dhe a ka kaluar kjo federat pak të në dijenin tuaj problematikën që ka kaluar disa federatat të tjera të ngjashme dhe si është organizuar nga pikpamja funksionale kjo federat? Të thëmë dretën në kim, në kemë posë shansin që kolektivi, po që shumë e thëmë gjithë trajnerat dhe përfaqësuesit e klubeve shumë sportive, me fjallë kur bënë asamblejat, sa të janë datë problemet të asamblejat janë, përpasuës atë tonë ishën të gjithë në fjallë me një bindje, që qeteqës për parë në sport nuk duhet të keshë edhe polemika mena për mena grupit. Ose ato mund të shruaj mena për mena, po pas konflikte të te skashme që të ka ndonë me federatët dhe që ndonë dy federata. Këtë shansë... Ju keni pasur këto probleme? Këtë shansë nuk e kena pasë, në më fjallë. Arritëm që gjithë kena pasë nga problemet të nëse, nuk më thënë që nuk kena pasë nga problematikën tonë me nga përmërëna, se gjithë cili, se sport e ego është, gjithë cili do në me kena, i thualë, mua përpa, do me përfërsu të komitet dhe tu, si qashtë që që kena dhe në, por jo, i thualë, këta kena galu me... Kështë është pjesë e fjallëve në komitetit drejtues? Komitetit drejtues, i thualë, ju në është edhe edini, bëhet me përfasit e asambles, gjithash klube shumë sportet, binë përfasu të tyna, dhe zgjallin me fjallë 5, më atë mirë, që po në kena shansin që në komitetin drejtues tonë kena edhe figura si shnive, se Ardian Sevic është një profesor doktor që drejton sot një universitet evropian, nga më të njëri, dhe kena pasuar që ka kena edhe ping-pongist, ka qenë edhe trajner vetë, dhe e kena mena për mena grupimit tonë. Kush është presidenti aktual i Federatës Shqiptare? Presidenti aktual është edhe një ping-pongist, ka një karrierë të mirë si sportist edhe si trajner, Arben Meçaj. Dhe është? Është biznesmen, me fjallë është dëshamirës i ping-pong, është dëshamirës i sportit, me fjallë dhe mundohet me ato që është e mundin të nga mështesin, që në të marrin pjesë, me fjallë dhe aktivitet në ndërkombëtare që është e vështirë për vetë bugjetin që ka, që kanë federatat, është më të e për federata jonë, nuk është se kena nëjë bugjet. Federatë e vogël? Federatë e vogël, por me gjithë të pse është e vogël, duhet me pas edhe mbështetjen. Sikur nëse mos nëse këto vajza të tjerë do dalin kampionë, nuk do të ishim vetëm kampionë në Shqipëri. Perspektiva këna është të tjetër me te. Një përfaqësim dinjitos edhe në arenën ndërkombëtare. Patjetër. Po si e shikoni veten ju si federat në raport me federatat e tjera të ngjashme me ju, pra siç e tha dhe ju
me federatat e tjera të vogla, në thoj se do thoja, nga pikpamja e mbështetjes nga shteti. Faktikisht, më fjalë, do të rivite. Dini të privilegjuar fjalla vjen? Unë mendoj se po, duke pas parasysh, buxhetin që kena pas, më fjalë, vit pas viti, i lëm, për shembull, para 10 viteve ka qenë një buxhet më shumë më i madh se sa kena sot. A dhënë, por, më fjalë, dy vitet e fundit, buxheti ka ardhur duke u rritur, për ping-pongun. Më fjalë, edhe buxhetet, edhe ata marrin parasysh një diçka. Drejtoria e sporteve, me çfarë aktivitetesh organizon ky sport? Ku mbështetet ky sport? Më fjalë, garat që ka organizuar me moshat e reja. Më fjalë se gjithmonë, më fjalë edhe një udhëzim që i ministrisë është që futet sporti në shkolla më tepër urtimësimi të drejtë. Masivizohet. Masivizohet. Dhe këto kena bëu analizat tona, që më fjalë kena masivizuar. Si më për shembull, kena bëu më fjalë kampionatin, do të organizohet kampionati për 12 vjeçar, që nuk ka kanë në kalendar vitet e tjera, që do thotë është masivitet. As më tepër që na do të shtejnë edhe po them në jugun e Shqipërisë. Për shembull se ping-pong Vlona ka qenë qyteti i fundit që ka pas ka ekipin e ping-pongut. Si mjet mendojmë që kanë edhe garën për na ofrohet garën në përmet që do të zhvillohet me 10 me 19 maj. Më thënë se është shtria apo jo, janë këto ekipe në Gjirokastër, në Fier dhe në Lushnjë që nuk kanë qenë. Do të thënë kjo është pra puna në jeni munduar pra të ta shtrini këtë sport edhe në ato në gjeografike edhe gora që zhvillohen. Nuk ka ekzistuar ose edhe gora që zhvillohen nuk e zhvillohen më gjithë në Tiranë. Por po mundon me fjalë që të shpërdorim në gjitha si bashkitë. Si rasti i përmetit që do të shkoni karën pas pak ditësh. Po raportet me klubet shumë sportse, si keni ju si federat? Pasi ata janë partnerët tuaj, betoj, në zhvillim. Të drejtën me klubet shumë sportes, ne shkojmë me fjalë kena kontakte të mjaft korrekte, nëse flasim. Me fjalë, po unë gjithmonë me fjalë pretendoj kur vinë ekipet në përgjithësi në aktivitete, me fjalë asnjëherë nuk është ajo që në gjoj që e kanë mështetën totale nga klubet, ose vënohen pagesat, ose i vënohen thujet tajtimet o shimore, adhën dhe kur vinë atje kanë përgjësi, ka për aty në ekipet që thonë kënë ardhë me lektona, se nuk kënë lek, mi thonë kënë nuk është përgjësi e federatës, kënë është me në organizime, se si organizojnë me fjallë klubet shumë sportsës në për bashkitë. Ju, keni akses, fjallë vjen dhe të mundësoni, kuptohet, aqësa keni mundësi dhe ja u lejon dhe ligji që në kontaktet që ju keni me drejtuesit e klubeve shumë sportesh në gjithë vendin, të arrini ti minimizoni sa mundeni këto probleme. A keni kontakte të her pasheshme me këta drejtues, apo pse jo dhe me drejtues të bashkive në përrethe ndryshme? Normal që kemi kontakte, por të them të drejtën të shtipamër se sa jemi në Durrës, në qërë pikin mi e ka vunë klubi shumë sportesh. Teuta. I durës, Teuta, me fjarë me shefin e rrisë që është vendosë, se këto vajzë me fjarë do të shojë me një së tjetër, edhe në bas të ligjit, që edhe me fjarë që të rrisin masën e shpërblimit për këta kampione, se këta në kampione, përmërësisht për moshave që janë të reja, por me fjarë, unë a tha me bindje që Liridona do tjetë dhe kampione tretërove. Këtë kampionat zhvillohet në 7 orë, por Musa të një që është të njërë që nuk e lënë pas dorët dhe të të shojtë zonë edhe verën për se vite, para dita dhe mbas dita. Pakte në kështu ma ka premtuar që do të punojnë me goca. Që se ka premtuar normalisht të njëri Musa të një që është një ndër kampioni pa diskutushëm i dikurshëm i pipongut dhe një të njëri i cili vërtet po mbanë gjallë të sport. Êshtë e vështirë të mbash sot të po thlasim për pipongun, po ka dhe sportet tjera të ngjashme. Dhe aqë më tepër pastaj të mendosh që të sjellësh titull kampion. Unë me sa kuptojnë, i shofë fillon me një farë që Musa është vërtet që për i bëjnë një karjerë 14 vjeqare, si sportist, si trajnjer, biles një biset që kishën me të thot me fjarë që kam 14 vjetë tek ajo salë që bënë së vite, që do thot këndaj mërë shumë të ajo salë që në shvi, me një farë ka shumë ka kontribuat, e të regojnë edhe rezultatet, e të regojnë edhe kupat që ka morë, mundjen ekipi nuk me mranë që ka ekip Durrësi, marë shumë kupat që ka ekipi ping-pongët. Në janë në ndërtimi në Musas. Po, pa tjetër, sepse normalisht edhe ne në aspektin e rezultateve kishim fjallën që është vërtet një merit e këti trajneri që përmban gjallë grupe. Janë disa grupe që kanë qënë ndër vite në ndërtimin e Musa të rinjit, por nërsa dhe cilësia e grupit që është aktuale, përshkon dhe drejt këti suksesi. Liridona, sa
kohë keni që merreni me këtë sport? Unë tani në shtator mbush gati 7 vjet që merrem me këto sporte. Pse pikërisht pingpongun? Në fillim nuk e kam pas dashur shumë me qef, po me ndihmën e mamit pak dhe me këmbgulljen e mamit e arrita këtë lloj qëllimi që të merrem me këto sporte dhe E ke pasur tradit në familje pingpongun? Ja. Këto arritje që ke që po korë së fundmi, kujt ja dedikon kryesisht këtë sukses? Në fillim ja dedikoj profesorit ton Musa Terniqi që na ka përgatitur gjithë këtë kohë për këtë lloj rezultatesh dhe më pas familjes time. Alba, sa ko ke që merresh me pingpongun dhe pse pikërisht me pingpongun? Çfarë ju tërheqët ky sport? Atëherë kam 2 vite që merrem me pingpongun. Në fillim në këtë sport më futi familja ime, e cila është e pasionuar me sportin. Dhe u pasionova dhe unë kur pash profesorin që ishte shumë i mirë dhe më pëlqeu shumë loja e pingpongut. Aktualisht ju jeni vajza në shkollën nëndëvjeçare, Liridona, diçka për veten tuaj dhe si e programoni punën, qoftë për mësimet, qoftë për orarin e stërvitjes që të mos pengojnë njëra tjetrën. Si arrini ju ta menaxhoni këtë kohë? Duke mësuar një anë, një kohë duke mësuar dhe më pas kur kemi kohë. Ju pengon që na vjen orari i stërvitjes? Jo, nuk e kemi dashur shumë problem. Unë të paktën për veten time. Aktualisht jeni në shkollën? Kushtrimi Liris. Në klasën e? Klasën e 9. Ju Alba? Atëherë një ta gjë si tha Dona, është vazhdoj në shkollën Mial Ekonomi në klasën e 8. Dhe të them të drejtën organizoj ditën që të kem 2 orë të lira të merren me pingpongun, po. Para disa kohësh ju bëtë edhe një kampionat midis shkollave nëndjeçare të Durrësit, ku sigurisht edhe ju ishit pjesëmarrëse. Është aktiviteti i parë që zhvillohet në pingpongun paktën në vitet e fundit, Alba? Jo, nuk është aktiviteti. Një aktivitet i tillë për gjithë qytetin e Durrësit. Po, s'është aktiviteti i parë ai që është zhvilluar, po. Nuk është aktiviteti i parë. Keni bërë 10 vjet që na bën 10 vjet. Pra çdo vit ju organizoni tillë aktivitete. Është te kalendarin e çanave kulturore, fragjisht. Sigurisht, po. Në gjithë Shqipërinë janë nxënës shkollave. Janë disa lloje sporte, që është edhe show, edhe pingpong. Nuk them që janë detyrueshme, por e kanë kalendarin e vetë çdo fillim viti që të organizohen këta lloj garash. Edhe faktikisht ne kanë shumë mirë edhe për gjitha llojet e sportit. Edhe për spektaklin e elementeve të ri. Edhe për spektaklin e elementeve të ri, edhe e bën më masiv. Pingpongun se ka nevojë fije për masivitet, ka nevojë për çik vëmendje, më tepër se sa duhet, se nuk është gjithsesi në vërtetësinë e topit, se topi vogël ton ka edhe forcën e vogël. Nuk është ta thonë këtë. Pingpongu është një sport masiv në botë, ka jashtëzakonisht shumë bëmë marrë nga numri i sportive, lëm futbollin, se ajo është një sport, do sport pingpongu ka. Si realitet tjetër. Me që duke pas parasysh edhe vlerat që ka nga shtetet e aziatike. Ju si ndiqni garat ndryshme kombëtare, Tonin? Pra në garat zyrtare kam flas, gjithmonë në garat zyrtare i ndiqni çdo garë për të parë dhe mbarvajtjen e këtij aktiviteti, si ndahen detyrat, do të thoja në nga drejtuesit e lartë federatës, kupton? Po, do të thotë vetëm kjo është tamam detyra kryesore që sekretari i federatës ka drejtë të njek nga fillimi deri në fund çdo aktivitet të pingpong. Pra të gjitha gjërat. Nëse presidenti më kërkon ditën e fundit, gjitha gjërat është e mundur, por si detyrë, se kjo është pozicioni shtetënor që është. Gjithë që gjitha janë mbiu në zinxhir, në fakt që na mbuar nga shteti dhe unë jam përpastues i shtetit tek pingpongun, nëse ai është të pozicion në projekt, unë jam i domosdoshëm vetëm në fjalë. Edhe njek nga fillimi deri në fund. Në fakt që nga tavolina, baza materiale, marrëdhënia e ekipit, me fjalë deri në fund që i nepet edhe shërbimet e punëve, kupat edhe diplomë. Qarë strategji e ndihni ju si federat për të mbështetur dhe përkrau të thosha elementin cilësor që evidentohet në karat ndryshme? A ka një strategji të veçantë, përveç këti ganti që ju thatë që mendohet për një shpërblim, nuk e di se sa mund tjetë kjo shpërblim, po gjithsesi
Shpërndaja simbolika është me fjallë Simbolik, 20.000 lektreja, me fjallë e kanë si kampioni. Si, për kampioni. Po, vetëm për kampioni të kena, fjallë, por mendoj që mund të ketë gjasovet për titull kampion, për ato që kanë edhe rendimente, edhe që paraqitën mirë nga ndërkombëtare, mendoj që me kena një trajtim ushqimor gjatë vitit. Por se sa, dhe sa mund jetë, akoma nuk e dinë. Ju e shihni larg të arritje? Sepse duhet t'jemi pak edhe realist se sa mundësi keni për të arritur. Ne gjithsesi më thar kur në momentin që del Grandi, më jam mendohet gjithmonë që një 6 muaj dytë, më thon në bazë të rezultateve mund të ketë edhe rritje se ka ndërsi ata buxhet e veta ka mund të ketë rritje më thon në bazë cilësisë që kanë sportistat. Atë mendojmë edhe na më vjen se ta po inovojmë rezultatet e para, mendojmë se mos më thon marrim edhe një pjesë tjetër. Më thon shtesë të Grandit, ata mendojmë se në bazë ligjeve që ka shteti të shohim se çfarë mund të shpërblejmë këta mëjo. Se gjithsesi është një çfarë ajo shpërblimi që merret. Ne nuk kemi edhe mundësi më vjen me pas paktën bazë materiale me ha të bollshme. Sa gjithsesi është baza materiale. Me të vërtetë që edhe pingpongu mund të luhet kudo. Do të bëjmë tavolinë sa jonë edhe lot pingpong. Por problemi është që të jetë diçka me ana standardeve që të rritet në nivele. E mirë është që të kenë gjithë shkollat kanë tavolinë pingpong. Jo vetëm ato basketbolli dhe futbolli, por edhe një tavolinë pingpong që tosin është i kushtueshëm ky sport? Një tavolinë dhe dy raketa. Unë mendoj që jo, duke pasur gjithë sportet e kanë se sikur të kenë të cilësisë ose të nivelit janë kushtueshme, se një raketë më vonë për më të mirë normalisht. Ata nuk pa gjatë që kushtojnë. Me fjalë këto janë edhe vështirësitë. Se gjithë secili më fjalë sportist don raketën e vet, sipas stilit lojës. Edhe këto më shumë vaje tek trajnerat që i shohin sportistët. Se për faqe, me fjallë, jo faqe doja janë me trashti, janë me kohra, me faqe të mund, kanë disa cilësi që i dalën trajneri në bas të cilësive që ka sportistja. Ne do të vazhdojmë emisionin, por më parë, ftoj të rishikusit, ndjekin një ser të përgatitur me trajnerin e Teutës Musa Tërniqi, i cili ka folur për rezultatet e kësaj skuadre dhe sfidat e së ardhmes. Ndjekim insertin e përgatitur me trajnerin Musa Tërniqi dhe rikthehemi përsëri në studio. Këto dy vjetet e fundit ekipi femra ka qenë shumë në gjithë grup moshat, nga para treja distancimet çare të tretorat, këto dy vjet e fundit kemi dalë kampion. Dhe vazhdojmë ta marrim titullin edhe për vitet që vijnë me këtë brez litarësh që kemi. Kemi një brez litarësh shumë të mirë, si Emrieta Isofi, Liridona Rexhaj, Alba Xhupi, plus edhe vajzat e vogla që janë shumë mirë dhe për 2-3 vjet edhe ato do kapin nivelin e këtyre të rriturave. Po për meshkujt, pse nuk i kemi këto rezultate? Çfarë i mungon? Jo, edhe për meshkujt kemi qenë mirë. Para 2 vjetësh ne dolëm kampion me të rriturit me meshkujt. Mirë, po vjen një moshë që jo ikin shkollë, jo disa në shkollë në Itali. Dhe tash na duhet me fillu nga e para prapë me disa djemë të rinj, siç e bëmë edhe me gocët, që për 3-4 vjet edhe me meshkujt të jemi edhe aty kampion. Si shikoni të ardhmen e pingpongut dursak? Për femnat nuk diskutohet, që për shumë vite të paktën them me përmendimin tim për 10 vjet, zbesoj se në rreth njëri këtu në Shqipëri. Dhe gjithë përgatitjet tona janë vetëm për në arenën ndërkombëtare. Dhe nga vjet si mjet kemi një ngritje dhe kemi pas edhe rezultate, ku para një jave morëm pjesë në turneo ndërkombëtar të Tulqinit dhe Liridona Rexhaj u shpall kampione e turneut në moshën 18 vjeçare. Nëse Alba Xhupi doli e treta për moshën 15 vjeçare. Ky ishte një sukses që s'e kemi pas asnjëherë. Kemi ndjekur pra këtë insert të përgatitur dhe jemi rikthyer sërish në studio. Liridona, sa tituj kampion në numëroni, apo edhe vëndet dyta, pasi edhe i është një sukses i arritur, dhe cili ka qenë për ju titullin që kene arritur me më shumë mund dhe vështërsi? Atër, deri tani kam 8 tituj kampion, dhe ndeshja që kam pasur më shumë vështërsi ka qenë me shoqën tim e Emrieta Isofi, në një kampionat tek 18 vjeçarët, por mes të vitin që bëra e rregullova. Pra, duket edhe rivaliteti edhe mes jush është i tillë që më tepër aty keni edhe vështirësitë. Do thoja se sa me një rival tjetër. Kush është skuadra që është rivalja e Teutës? Skuadra që kemi më shumë rivale është skuadra e Beratit.
Dhe më pas vinë skuadrat e tjera, siç është për shembull skuadra e Elbasanit. Edhe Berati Tonin ka goxha tradit në ping-pong, kanë nxjerrë emra të mëdhenj, sidomos në ping-pongun e femrave. Unë mbaj mend shumë sportiste të tomorit Beratit, dhe thoja që kanë që ashtu është kanë bërë histori në këtë sport. Nga punët e vitit 80. Dhe më thonë derisa me kalimin e me proceset e atyre dhe vajzat e Beratit me qërë u reagun nga ping-pongët që ashtu u bënë, por po, dhe vetë kanë pas cilësi, kanë pas cilësi, kanë pas cilësi me qërë, por me ndonë gjithmonë tek moshat e reja, sepse tek moshat të këtë rriturat në kalon dursi. Jo, nuk po flas tani. E kisha fjalën që ka pasur një traditë mirë në ping-pong. Edhe e vazhdojnë traditën. Sigurisht edhe trajneri edhe dursi. Trajneri i provatorit është një trajner i pasionuar edhe më së ping-pongut. Edhe i pothuaj se si mësoi ka një karrierë të gjatë si trajner. Me të rezultatet e ka tek meshkujt se tek vajzat. Në fjalë ka zjarë ekipe kampione, por jo në mënyrë të vazhdueshme, ose janë në që të qëndrushme. Ka pas element, por jo me fjallë me thanë që kanë genë kampion, kështu që qënë të atë lurë, ose me lanë një emen të gjatë, ose një kampion për 2-3 vite rreshtë. E fjallë, por të kë meshkujt e ka kërësisht janë përqenu dhe ekipi kampion i Beratit ka të 8 vjetë që është kampion. Për meshkujt? Për meshkujt. Kuj kemi pipongur më cilësor në raport me përvejsimet ndërkomtare tek meshkujt apo tek femrat, Toni? Po e thuj se janë paralele, por tek femrat, me qërën duke po pasojsh edhe rënditin bëtnore, i ve femrat janë merdate më të mjënë se sa qunat. Në qëllë, flasim për vitet e fundet, sepse për para nuk kena marrë pjesë dhe nuk kena kena rënditje. Bile mund kujtojt, unë nuk kam gjerë atyre sekretar, për po me morë sënë e shalë edhe Musa Tërni që ka dalë vend parë në një aktivitet nërkundëtar për veteran. E di që e ka bërë në Hollandë. Me shalë Durësi i ka gjithë më, i ka tek të tërjat, i ka tek të rriturat, i ka tek veteran, i ka dhe rezultatet. Aktualisht tek meshkujt të uta nuk është në nivelin që duhet. E ndoqëm dhe nga intervista e trajnerit Musa Tërni që i cili tha se po pregatitet një prez i ri është elementin e ka me cilë popunohet dhe shpresojmë që ajo pun dhe aji sukses që u arrit me femrë të arrit dhe të meshkë. Unë kam besimin e plët të kë mësajat që në thrasin cajat në orësat dhe këtu shumë e njofin si caja njërë si caja në që falë dhe dojnë mirë që e dhe të bëjnë edhe kime sa është vetë personi është taj që ka është motivus edhe ka që asje mos me bunu me i krah, po me të krah. Mi farë më praqit mirë të gocat, mirë të këqungët. Me kjo të ka pas, Durësi ka pas të darë mirë, që gënë Ari Tërindici, me kjo përmërësit së është qëni mësas, por e ka kënë me kjo lojtar me një teknik, me kjo teknik lojet, i pa pa më ka kënë për ping-pong, ka pas një stil jasëkonisht mirë, por janë shumë rrethana që në Shqipëni kështë janë, jo gjendë ekonomike, jo shkolla, jo tjerat edhe largohen edhe nga sporti. Është vërtet. Jesë artë të mbështetja. Kjo mbështetje për një vërtetës është e dobët, të thoja, por janë sporte që kërkojnë një vëmendje më të madhe, të thoja, nga shteti. Sa do që ju thatë që ndoshta këto grante dhe mbështetje financiare për pipongun porritet nga vitin vit, qësësi, besoj se edhe ju e pranoni që është kritisht e pamjaftueshme për të mbështetur siç duhet të sport, apo jo? Ashtu është, por ka një problem, edhe vetë komuniteti i bizneset, edhe vetë komuniteti i bizneset, në është ashtë vajt e pjallë nga puna dhe nga vetë, edhe si federat, por edhe si komunitet për mbëngën duhet të punoj më të e për edhe si trajnjarët, që të kërkojmë pështetin, se por nuk shumë e mira dyrve, asa ta nuk të mështetin, se jo është ju njëve, se e kërënet të sportit i zënë më të e për futboli, që është nuk diskutohet, por arë në voleboli, basketbolet, sportet e tjera. Sportet kolektive që? Ping-pongu pak, mi fjallë, ka ata hapsinjet e veta që të popularizohet. Nuk është vetë ping-pongu, janë një sërë sportet e tjera. Po, në plasë për ping-pongu në se këtu më djekë. Po, që e vujnë të problematikë. Ata janë tja, por edhe vetë, se Durësit nuk i mungojnë bizneset, mi fjallë me një lek, nuk tëmë të vogër, që gjithë të cili e plesën lekun si mas të rezizë vetë,
por me pak mund të bash pa probleme me pak, një ekip bën një ekip pingpongut e bën më qartë e çon nivel se nuk mundesh më bën një pingpongis për të bën për vit. Edhe ai nuk mund ta shohin që kontribon për pingpongun nuk mund ta shohin se un ka një vit që në pingpongut edhe nuk po shoh gjë. Pingpongun ndan shërbime të vazhdueshme. Nuk mund të bash për vit. Më qartë duhet më pa me një më afatgjat më kan. Më qartë duhet më kanë bindën që 50 me kontribut të pingpongut un jam I bindur. Më qartë që pingpongun më qartë I rritet niveli cilësor. Në qartë kena shkojmë dhe na me një zemrë plot me konkurru me ekipe tjera. Në shumë aktivitete shkojmë thjesht për pjesëmarrje, jena inferior, nuk krahasona. Në absolutisht gëzona kur marrim një lojë, një set, po vëmë për nuk është nuk do të me kanë taj nivel. Pa tjetër edhe... Kështë që me qartë, me kanë mështetja për këtu në bizneseve. Tha është nuk është që ti të kërkojmë parat madhe. E marrë një ekip, por në futbol se s'kena punë ma ta. Ama shpenzime minimale. Topa, raketa, një tavolin pingpongut, po tjetë cilësore. Nuk mund të me marrë një tavolin pingpongut që bënë 200 euro, po të pak të në 500 euro. Me 10.000 euro e kompletoj një ekip për 10 vjetë. Normalisht, kjo mbështetja që duhet tja biznesi, jo vetëm për pingpongun, por për të gjitha këto lloj sportesh, për cilat e kishim fjalën, duhet tjetë është mirë që të mbështes, por si të mos tek bashkitë më dha, si që është rasti I bashkisë Durrësit, unë mendoj që mbështetjet duhet ishe më e madhe, pasi edhe mundësit e bashkive të tila të më dha, janë të tila që ja mundësojmë të kontribut. Unë vetë mundu si, e përmana por për shefin e klubit që është edhisë, unë ditë të kemi kam pas me shefin e klubit dhe kam mundu, aje e shofë që përbanë gjitha për pjeket me këtë që këtë në vazave, këtë në vazave kampion e këti ekipit kampion të arrisen në mbështetjen. Më jo të rrisin tratimin në shemur, se tratimin në shemur, të rrisin shpërblimet, më jo të rrinë sa më avër të plenësojnë kurset pa këten edhe nga baza materiale, që derim sot me stadion, më jo vetë trajneri më rrugë, edhe për Itali, edhe për Kosovë, edhe në mazi gjithmonë, më jo me mujtë me gjithë bazë materiale për këta vajza. Si kur tjetë edhe mështetja këtyne, është diska më mirë, liron letëson edhe trajnerin, që edhe I blërsu më tepe se gjithmonë me pare, Por gjevit që pasioni e pasion është të vërtet pingpongu, por nuk mund gjithmonë ai pasioni kur nuk ke kje edhe mështetën e duhet. Shqo që mendoja shumë atë e për që klubi shumë shportës I Durrësit, dhe të rrimis edhe bashkia, do të hedhin sytë të këta që janë kampione. Mund kënë edhe sportista tjerë, po të patin këta janë, dhe këta ti mështesin. Nuk them që ti kishte mështetë para dy viteve që nuk kanë qenë. Sot që janë, sot mështeti. Elementi cilësor normalisht do tjetër vëmendje, Pra sportin përgjithësi, por elementi cilësor ka tjetër vëmendje, sepse ndryshe pastaj nuk mund të kemi cilësi, se vetë sportisti do të largohet në sportin, nëse nuk e ndjen veten ndërsuar. Liridona, në kronikat që ne her pas here kemi bërë tek palestra ku ju bëni shërbime, duket se keni ato kushte bazë të mira, do të thoja, për një shërbime sa më normale dhe komode. Ju vetë jeni të kënaqur nga ajo çfarë ofrohet tek ajo sallë? Ne jemi shumë të kënaqur me ato materiale bazë që kemi. Nuk besoj se mund na duhet në një gjë më tepër dhe me aq ne jemi shumë të kënaqur. Cilat janë ato karakteristika apo cilësi individuale që ju bën të suksesshme? Pasi çdo sportiste apo sportist ka disa karakteristika të veta që e bën të dalloj nga një sportist tjetër. Pra pikat e tua të forta, do thoja, me pak fjalë. Një karakteristikë ndoshta që mund ta them me plot gjendje ndoshta është dhe besimi në vetvete. Ta hyn me besim në lojë. Ajo kjo është armë fort, sigurisht. Po, se po të kesh shumë besim, mund të arrish diçka që e dëshiron. Kur ndiqet pingpongu në garë, ajo ato lëvizjet e shpejta me raketë duken si shumë të pamundura ndonjëherë. Ju e keni perfeksionuar shpejt këtë art, thoya? Po, duke u stërvitur shumë edhe kemi arritur atë. Se kërkohen shumë lëvizje. Ju Tonin keni qenë vetë sportist dhe në një fraksion kohë kërkohen lëvizje të tilla. Është sporti vetë pingpongu që duhet të pas refleksit të kohë jashtëzakonisht shumë të forta. Po. Por deshta më thon diçka edhe për vajzat. Është e vërtetë që ka kompetencë dhe ka besimin veti, por ka edhe një mënyrë se si e ka ndërtu çaja ekipin. Do të thotë kjo është lojtare pritse, kurse ata janë dy lojtare sulmuese. Domethënë ka koordinuar lidhen vet. Do të thonë është një ekip
që e ka po më larg më fjalë. Është një ekip që i ka ndërthur gjitha elementet që nesër mas nesër kur përbohet me ekipet tjera më fjalë është më lart se sa të tjerë. Më fjalë kjo ka këtu ka përgjithë lojtare, më fjalë këtë prise ajo është Muse. Më fjalë me çfarë do lojtare që dalin përpara, më fjalë ta janë përgatitur. Më fjalë që ndoshta herë tjera i ka mungu ekipeve. Për shembull, ka ekipe që janë vetëm lojtare sulmuese. Kurse kjo i ka rregullu. Sa më apo më ekipet. I ka kombinu vetë, më ka gjitha komponent. Ju Alba, cilën rësoni në vetvete si pikën tuaj më të fortë? Atëherë siç tha Dona, besimin në vetvete dhe më shumë për përgatitjen fizike që jep në fushë. Kërkon në përgatitje fizike normalisht këtë sport, apo? Po. Si e kryeni këtë përgatitje fizike ju me ekipin tuaj konkretisht? Duke u stërvitur, arrin të kesh një përgatitje fizike më të madhe dhe kështu që je vrapime bëni trenin her pas here? Po, bën dhe vrapime. Ose e normalisht një ndër elementet e rritjes përgatitjes fizike. Si e shikoni të ardhmen në këtë sport, në sfidat e ardhshme që ju presin? Po filloj me ty Liridona. Atëherë me punën që bëjmë edhe me më shumë stërvitje, ka profesori Tonin Binoshi që na ka dedikuar dhe jetën te ky lloj sporti. Besoj se do jemi shumë mirë në të ardhmen. Premton ai që për të ardhmen një sukses kam parasysh edhe arenën ndërkombëtare, pasi ju jeni pjesëmarrëse me ekipin kombëtar dhe në gara ndërkombëtare. Foli pak sekretari përgjithshëm lidhur me përfaqësimin e ping-pongut shqiptar në arenën ndërkombëtare, që ka qenë një përfaqësim jo i një niveli të kënaqshëm, por gjithsesi këto janë zhvillime që do të marrë kohën e vet për të arritur atje ku ne kërkojmë. Ti si e shikon pjesëmarrjen tënde në garat ndërkombëtare? Atëherë duke marrë më shumë pjesë në garat ndërkombëtare, ne fitojmë dhe shumë eksperiencë, po dhe me punën që bëjmë stërvitje, mendojmë se mund të arrijmë atë nivel. Në sa gara ndërkombëtare keni marrë pjesë deri tani? Kemi marrë në shumë gara kemi marrë pjesë, siç janë kampionatet ballkanike dhe ky i fundit që u zhvillon në Ulqin. Atë bën një pyetje. Se gara ndërkombëtare kja ka fora afër. Me qenë qershor është në vendin ballkanik që zhvillohet në Kosovë për herë të parë. Edhe atë më vjen është një arritje edhe Kosovës, Federatës Kosovës që arritet. Ju keni një marrëdhënie shumë mirë me Federatën e Kosovës. Po atë vetë që shkojmë se e kanë lidhet. Tërsi këta ka gajtë aty, mi fjallë, e do të përfasohet të 15 veqarët, tja të 18 veqarët. Tërsi të në thonë dhe ne këtu, me që e pyte, mi fjallë, se si e mendon më përraqit aty, mi fjallë, shfarë rezultatës, si e ke mendimin, mi fjallë, se dhe ku do të arrish si individit. Me stërvitin që kam bërë? Ti i ke rezultatet, nuk ashtë nuk i e po rezultatet me Kosovën, mi fjallë, me sportistët e Kosovës ti i ke rezultatet, se ti i ke zonë vendet para atje, me bashkëmoshëtarët uja. Tërsi si është rivalitetin. Për është të Kosovë, një farë, mund kapesh marrë në zi, neshe, mund kapesh me Serbin, neshe, me Rumund, me Bulgart, me Turqit, se gjithë të kena atë. Atërë, në punë që kemi bërë besi se dhe Kosovën, nuk, dhe me thëmë, do ta kemi të vështirë, po me stërvitin që kemi bërë besi se do t'i mundim, dërsa dhe me rivalit e tjerë që kemi që janë Serbia, Romania, shpresojmë të marrim dozim dhe një vënd në ato kampionat. Të jenë të pak të në të treshja e parë. Ju do t'jeni, ju do dyja pjesë e ekipit kombëtar dhe Emirat e Sufi. Pra, Tonin, Shqipëria me këto vajza profesohet normalisht, apo ka dhe këtë tjetër? Janë të treve arsa dhe janë e tre goca të beratit. Po. Të thëmë, dojtëm i gjatë që rënditja individuale ashtu bëmë, i janë, është edhe një sportisë nga Borreli, më fjallë edhe atje, më fjallë po përnohet dhe që një shumë, më fjallë që të gocët edhe të qunë edhe atje, më fjallë edhe po duket perspektiva që nuk është, edhe Borreli nuk është vend po elemente që ka gjerë kampione, që në këna pasin kampione shumë vite si Elda Gjoka, që aktualisht ajo po merët për shumë organizime sportive, që do mos edhe tek federata ajonë. Dhe atë më fjallë jeshojmë janë, në përgjithë janë tri vajzat të Beratit, edhe tri vajzat e Durrësit, që ata do të nërthuren, me kjo trajneri
Musa Dërniqi do të ketë ndorë çertë trajneri i ekipit kombëtar. Është i ekipit kombëtar dhe ai i dinë se si ti pozicionojnë vendet. Faktikisht, me fjalë në bazë të rezultateve, do të treguohet se Durrësit janë në vendet parë 2-3 për moshat 18 vjeçare. Me fjalë, ngushtet të moshat 15 vjeçare, me fjalë ka dalë një sportiste e Beratit në finale me Albin. Alba uan ku i fjesë se si ishte mirë me gjendje shëndetësore, por tavolina tregon se kush fitoi dhe fitoi ajo Beratsi. Edhe është letarë me perspektivë, mi fjalë. Këtë grup vajzash do të na përfaqësojnë kampionatin balkanik. Nuk keni besim se mund përfaqësojnë intensisht. Tonin, si shikoni të ardhmen e pingpongut shqiptar në tërësi? Të them drejtën, ne po punojmë, mi fjalë, si federatë, duke pasur në pështetin edhe të presidentit edhe të komitetit drejtues. Mi fal, aty i shpalosim gjitha idet se si mund të përmjetojmë dhe si mund të zënojmë nga nga geografike ashtu që të ruajmë bashkë në gjithë Shqipnin sportin e pingpongut. Paka shumë nga kanë genë kufizum të kë ekipet. Një qarë Tjana ka pas ekipe shumë, Dursi, Berati, Shkodra. Pra, pjesë marje ekipe në të tuash është e ullët? E ullët, ne pjesë marje është me fjal, hajde një vit merë pjesë, mës hajde vitin tjetër. Për mështete e pavjet që kena pas, ka pas Laçi ekip, ka pas Thuja. Gamshi ekip. Gamshi ekip i pavjet. Ekip i pavjet, ka marë pjesë, dhe aktivitete është lërgu. Por, kam marrë në të federata, nuk i kam gjithë ma pjesë marrë. Të është i detyre e mërë që ti rinjallë dhe lejherë këtë ekipën. Që të kena gjithë përshirë dhe të kena ekipën shumë, jo vetëm në kanë si cilësia, se cilësia delë. Pra pjesë marrë? Në cilë ka pjesë marrë, ja. Se të është e ju shpresoni që me një pjesë marrë më të madhe, dhe sigurisht me një masivitet më të madhe, do të vide cilësia. Pa tjetër. Ju e një shkontran në krye të, ose le të themi, numri 2 i federatës shqiptare të pingpongut. Si duket pingpongu në Shkodër, Tonin? Qa nivel është? Shkodër ka pas tradit në pingpong. Dhe na kena djarë, që dhe mos dhe të gocat, kena pas një realitet shumë me ekipin e Durrësit. Në kohen që kampionja ma dhe Elda Zoriqi ka gjenë e pa diskutueshme për kampione, aty do një elementi edhe të klasnia. Në kena pas Mimosa Krasazin, kampionit Shqipnia dhe Vireta Berlogen. Ja, njëra ka marrë medaljartë në ato spartakjata që u qëllotet që gjithë aty i kishë mësët, edhe Mimosa Krasazin ka gjenë 2 vite resht kampione. Në qënë, si Shkodër e ka pas. Ka një bazë. E ka bazë. Në 2003, me qënë pas 37 vite që në Shkodër doli ekipi i parë për meshkuj, kampion, për të rritur. Si zakonisht në gjitha llojet e sporteve, kur ke qenë në pështetin dhe nuk të napin vetë natyra e se moshat ashtu janë, se janë të rritun, kur në këshojnë një pështetje të bëshkia, të rritun të largohen. Atëherë, me një falë përpë, këna fillu një falë dhe në, me një falë nga fmit, që ta rendertojme dhe ekipin e pingpongut. Momentalisht nuk kënë në i vend, si se ka ekipi i Durrësit, por, mendojmë kështu, të gocat rriten, dalin disa gocat tjera të Vllaznis, dikun dalin tjetër, se nuk është të thanë që këta do t'jenë gjithmonë një mosh. Kështu që atje mendojmë që... Që të bëni diçka... Atë më tepër që kam edhe në detyrim, nga që jam edhe shkodan, nga qytetit, duhet t'i mbështesë edhe më tepër. Si është mandati i një sekretari federate, për kuriozitet, si funksionon? Apo i një presidenti federatës? Mandati të janë 4 vjeçare. Pa janë mandate 4 vjeçare? Ka 4 vjeçare, por me ligjën e ri, me që gjitha federatat kanë kalu shëqata. Me që tukë ndërshu i që edhe me që se si ndërtojt shëqata. Me që tukë shojmë gjitha kontratat bënë mëna për mëna shëqatët. Me që funksionën në basë projekteve, që që kërë në, me që gjitho fjënë vide qojmë projekte, që që organizme aktivitete, komëtare, nërkomëtare, me t'in që t'hapën atjeri qojmë në ministri, ministri e mërë parasysh, i vendosë dhe në basë të një projekteve që qojmë në jepë grandin. Atër grandin, me fjallë, e mojë në rrë e shërë. Merën parasysh të gjitha projektet, merën parasysh të gjitha projektet, normalisht? Në përgjësi, ato që janë, që duen, që janë cilësore, merën parasysh. Që gjykojnë ata se janë cilësore? Si gjykojnë ata, mëse në kena qefë, kena aktivitetet se sporti ishtë nështë, kena mundësi të bëjmë sport për ditë, sport bëjmë, ose në pjesë e sportit. Por, aqa të mujtën, ata e shojnë, ka shtë arsyshme, ka që aktivitetet do bani. Dhe aty pastaj i rëgullojmë, bëjmë shpëndarën e fondeve, që ku i qojmë. Dhe në mësajnë bastinë i napim edhe vlerat, që ke vlerësojmë më shumë dhe ke vlerësojmë më pak, që nuk mund të vlerësojmë një pjesëmarë në kampionat balkanik, më pak që sa një kampionat të 12 vjeçare.
Na fokusona tek aktivitetet kryesore, si fillojnë aktivitetet ndërkombëtare, kampionatet, kampionati kombëtar dhe Kupa Republikës. Ta janë ata që marrin edhe pjesën më të madhe. Mesatarisht sa aktivitete zyrtare kombëtare zhvilloni në vit? Mesatarisht. Për simet kena 7 aktivitete. 7 aktivitete. Kam parasysh të gjitha grup mosha? Gjitha grup mosha. U 12, 15, 21, kampionat kombëtar, ekipor, individual, Kupa Republikës. Automatikisht kena 2 kampionate ballkanike që marrin pjesë të tritorit dhe të tri. Edhe mos e kena edhe me tingjet tjera që i bëjmë shumë i fjalë që në përgjithësi shkohet në bazën e fondeve që zjarrin nga klubet shumë sportes. Cili është aktiviteti më i rëndësishëm ndërkombëtar i ping-pongut i zhvilluar ndonjëherë në Shqipëri? Më thon edhe na vetëm kemi zhvilluar një aktivitet të rëndësishëm. Kemi bërë me shtatë ndonjëherë kemi bërë kampionat ballkanik. Vjet që ishte për herë të parë, më thonë se sikur bëmë, edhe ata vetë në organizimin që bëmë, më thonë me të kënaqshëm, pavarësisht se nga niveli, e thonë që do më thonë që niveli marrën në zonë vendin 5 për femrën dhe vendin 7 për meshkujt. Aktiviteti më i afërt thotë që është ai i përmetit me 19. Për grup moshën shkollore. Po, 12 vjeçar, sepse edhe ato fëmijë nëse nuk i vlerësojmë dhe nuk kanë hapë mundësinë dhe mund t'i gëzojmë edhe me një shpërblim, edhe me një kupë vogël, edhe me një diplomë, ata më fjalë njihen mirë, se thotë kaj kam dikushi. Vlerësohet edhe motivon më tepër që të vinë së vite që të kalojnë rezultatet më të larta ose të zënë vende më të mëdha. Atëherë këtu kemi ardhur në fund të këtij emisioni. Ju falenderoj për këtë bisedë që është zhvilluar në studio. Ishim të nderuar miq me Tonin Binoshin, sekretarin e përgjithshëm të Federatës Shqiptare të Pingpongut, me Liridona Rexhaj, kampionen aktuale të Shqipërisë për të gjitha grupmoshat, dhe Alba Xhupin, nën kampionet Shqipërisë për të gjitha grupmoshat. Edhe një herë faleminderit që ishit në këtë studio. Ju falenderoj edhe ju të nderuar televizionistë që na keni ndjekur në këtë emision. Bashkë do të takohemi të hënën e ardhshme. Deri atëherë, mirupafshim.